Minë brëmadhe, mirë se gjemë shikues të nderuar të emisionit Pro Vita, si që përvërini dhe sonë të jemi drejt për drejt. Në studio tëftuar kemi Dr. Arben Labënishtin, specialist pulmolog në institutin e shëndet, në institutin falin për sundjet e mushkrive, cilin nuk e kemi shpesh në studio, po ja, kësonte nda o ko, erdi këtu dhe besoj se do kemi shumë informacione nga një specialist për trajtimin e smundjeve të mushkrive. Ne bashkë me mjeku në studio do të flasim kryesisht për smundjet e mushkrive në përgjithësi, por duke e ndarë në, mund të themi, në tri pjesë, duke filluar nga karcinomi i mushkrive, TBC-ja dhe pastaj edhe post-Covid komplikimet e kështu me radhë, por për gjitha këto shikues të ndruar duhet të qëndroni me emisionin Pro Vita dhe do provojmë pas një kohe të gjatë ti kemi edhe linjat telefonike të hapura, pra për të gjithë ju që keni dilema, se keni të bëni me smundje të ndryshme të mushkrive, mund të shfrytëzoni linjën e hapur telefonike për të pyetur mjekur e me këtë ndoshta mund të mirni edhe ndonjë përgjigje. Pra qëndroni shikues të nderuar, qëndroni me emisionin Pro Vita, vijon në emisioni me temën smundje të mushkrive. Ndërimet e mia, doktor. Faleminderit për ftesën. Shumë angazhime e di, jeni edhe në një qendër COVID apo jo, gjatë gjithë kohës, aty punoni, trajtoni pacientët, por ja që edhe ndatë kohë për emisionin Pro Vita. Faleminderit edhe një për ftesën. Uroj që me këtë emision t'i afrojmë teleshikuesit një ndihmë më shumë për probleme shëndetësore, në veçantë ato pulmonare që ka ai. Është e vërtetë që pas një ngarkese të madhe, jo thjesht fizike, por edhe psikologjike në trajtimin e cëmurëve me COVID-19. Të shpresojmë që jemi në fazën përfundimtare së paku nesër në institucion të kalimit nga një qendër COVID-i në një normalitet për të marrë tash më ekskluzivisht për smundjet me të cilat Instituti i Smundjeve Mushkrive dhe Tuberkulozit është marrë, po them, dekada të tëra. Urojmë që për periudhë disa ditore të kthehemi në normalitet dhe të përballemi me patologjinë tonë, por në njëtën kohë do të deshëm dhe u shpresoj që dhe problemet e COVID-it të marrin fund së shpeti, jo thjesht në interes punojësve shëndetësorë cilët kanë dhënë shumë në këtë periudhë për COVID-in, por në përgjithësi për në radhë parë për të smurët, të cilët me të vërtet, po them, kam pasur shqetësime të cilat momente të caktuara, kështu si dimë të gjithë, kam përfunduar fatalisht, por është një spirale e tërë e cila nuk rrit thjesht vetëm individin, por gjithë familjen, gjithë shoqërinë tonë. Urojmë që gjërat këtu shpeti të mbyllen dhe të vazhdojmë normalitet. Eventualisht, doktora, mund të na lironi pak, eventualisht keni ndonjë informacion se është apo jo gjendja pak më stabile, se statistikat thonë se jemi në gjendje më stabile, po jeni aty mjek, jeni në një institut ku trajtohen, do me thënë, problemet me smundjet e mushkrive. Mendoni se shumë shpejt do marrin frymë dhe pastaj gjitha problemet që i kemi me mushkrit mund t'i trajtojmë dhe vim atje pa pritur rend, ose thënë më saktë, për të diagnostikuar me kohë, se janë lënë anash shumë smundje, përfshirë këto edhe smundjet e mushkrive, duke absolutisht i dhe në prioritet atyre me COVID. Absolutisht do desha që të ishte këshu, me gjithat në momentet kur flitet për lirimin e masave të cilat kanë qënë diri tani për të mbrojtur nga COVID-19, unë besoj që janë shumë faktorë të cilat do duhet të analizohen, këshu si analizohen realisht nga institucionet tona, që të mos kemi, po them, një rikëthim tjetër i cili do në kushton të mbase ashtu sa dhe shqetsimet që kemi kaluar diri tani. Kështu që në kuptimin e kësaj lloj problematike do deshaj që të gjitha masat të cilat janë më deri tani në mënyrë shumë graduale të ecësh, po them, për tu zhbërë në farë mënyrë ato, që ne të kthehemi në normalitet, çdo herë me interesin kësaj radhe të qytetarit që të mos smurë dhe të mos ketë shqetësimin të kësaj që kemi parë deri tani. Unë besoj që institucionet tona me analizën që bëjnë absolutisht që ndjekin të gjithë mënyrën se si zhvillohet në vendin tonë veçanti, po dhe në vendet e tjetër të regionit dhe të botës problemet me COVID-in, dhe jemi në hap, po them, që të gjërat të marrin rrugën e mirë. Po çdo gjë e menduar mirë dhe vën pikën atje se ku duhet vën, besoj që nuk është thjesht interesi i atyre që sjellin vendime, i punonjësve shëndetësor, për radhë parë është interesi i qytetarëve tan. Do thotë edhe ju personalisht mendoni se ende është herë të lirohemi pa kur farë? Jo, unë mendoj, unë mendoj që një pjesë e masave dal nga dal kështu se si janë liruar, do duhet për vazhduar për liruar, po do dojmë thonë për të patur një ritëm të kujdesshëm. Mos jenë gjërat për të bërë në mënyrë të menjëhershme dhe ne të na kthehet si bumerang, i cili do na kushtonte shumë.
po të shohësh certifikatat e vaksinimit për COVID-19, tani nuk janë më të vlefshme për të futur në qendrat tregtare në vende të tjera, por në mënyrë shumë të arsyeshme, shumë logjike ata kërkojnë ambientet ku persone kur shkojnë në pjesën ku është pjesa e gastronomisë, aty kërkojnë ata sepse janë ambientet të cilat me fjalë mundësia për të infektuar është shumë e madhe se sa thjesht një lëvizje po them në koridoret e pa certifikat ose në vendet e tjera. Po do të kthehemi në këtë temë pakës më vonë, domethënë, të shohim se si është gjendja dhe çfarë krejt keni parë tek pacientët pasi që kanë kaluar COVID-19. Kthehemi tek muaji mars, muaji kur shënohet, domethënë, shumë aktivitete në mbar vendet e botës rreth ngritjes së vetëdijes për parandalimin e hershëm dhe diagnostikimin e hershëm të smundjeve të kancerit. Shkojmë me karcinomin në mushkëri. Shpeshherë kemi folur me shumë pulmolog, ndoshta edhe me juve keni qenë, domethënë, nuk është që s'keni qenë në provita, po më tiko, domethënë, nuk ju kemi pasur të ftuar. Në këtë kontekst, le të shkojmë si është gjendja momentale, çfarë thon statistikat ose ajo çka ju e kishit thënë për emisionin provita. Fatkeqësisht, karcinoma e mushkërisë vazhdon të jetë një sëmundje e cila ruen ata nivellet e majës të shqetësimeve me cilat i shkakton qytetarë dhe popullatës në nivel botëror. Në qoftë se do ndalojmë të statistikat e vitit 2020, të cilat janë statistikat e fundit të cilat unë i kam shfletur, karcinoma e mushkërisë në nivel botëror ka pasur të sëmurë për 2.2 milionsh në 2020-ën dhe fatkeqësisht 2020-a shënon një vdekshmëri për 1.8 milion për fjalë të sëmurëve nga karcinoma. Të cilat janë shifra, po them, shqetësuese, alarmante, nuk diskutohet. Dhe shqetësimet e tjera është kjo që kur flasim për karcinoma e mushkërisë vazhdon të jetë karcinoma e parë, e cila për e më rëdhitet në sëmundshmërinë dhe njëtën kohë në vdekshmërinë që sjellë të të sëmurët. Rreth 18% nga statistikat e 2020-ës janë karcinoma të mushkërisë të të gjithë ata të cilët kanë ndërruar jetë, ata të cilët kanë humbur jetën nga karcinoma. Që një farë mënyrë po ta shohësh, është dikun të afërsisht me 1/5 e gjithë numrit karcinomave të tjera. Kështu që ky trend fatkeqësisht po ruan një lloj niveli, i cili kërkon kujdes shumë më të madh jo thjesht nga institucionet, njëjtën kohë nga qytetarët tan, duke akuzuar të gjithë shkaktarët e cilët sjellin deri te karcinoma. A ka risi në atë se çfarë shkakton? Dikur thoshnin, domethënë, është çështje trashëgimie, gjenetike, pastaj jeta jo cilësore, ushqimi jo cilësor, mosmarrja me aktivitete, duhani para se gjithash, e shumë vese tjera. Si qëndron tani, doktor? Mm. Motis kemi folur për tema tjera përveç për COVID-19. Si e kështë komentuar? E qartë të periuda me fjale COVID-19 është mbuloi gjithë problemet e tjera dhe gjithë shqetësimet e tjera cilët ishën prezente para saj në shëndetësin jo thjesht venditon në nivel global. Me gjitha të çdo gjë që ka një shqetësim dhe një moment që përsëri do të ngrej kokën dhe do të bëhet e dukshme. Aq më shumë që tani po them po ecim drejt rrugës shurjes COVID-it dhe gjithë problemet e tjera të cilat i kemi patur më parë, tani do t'ju dalin, por që nuk kanë qenë, po nuk kanë qenë, po them, të ndaluara aty, ato kanë vazhduar, por ne fatkeqësisht nuk kemi arritur për t'i parë nga punët e tjera që i kemi parë dhe nga një mbulesë e COVID-it, sepse unë mendoj që periudhën dyvjeçare të COVID-it fatkeqësisht me mënyrën se si janë organizuar gjërat, pa dashur po them që një mënyrë e gabuar, ndoshta një numër i madh i sëmundjeve kronike nuk kanë qenë trajtuara në kohë, po ajo që është shqetësuese, një numër i madh i sëmundjeve të tjera, të cilat janë fatale për vendin e njeriut, nuk për jetën e njeriut, nuk janë diagnostikuar në kohën e duhur. Dhe në mesin e këtyre sëmundjeve fatkeqësisht është dhe karcinoma e mushkërisë dhe karcinomat e tjera sigurisht. Arsyet të cilat shkaktojnë karcinomën e mushkërisë, faktorët në fjalësaj janë disa. Akoma duan pirja është ajo cilë ruen nivelin e parë të shkaktarit parë të karcinomës, duke është shoqëruar me problemet e faktorëve tjera, ashtu si janë problemet e faktorëve gjenetik, problemet e tjerë kimik, gazrat e ndryshme në cilat është i ndotur ambienti ku ne jetojmë, duke ardhur nga faktorët e tjerë fizikë që kanë të bëjnë me radioaktivitetin. Këto janë faktorët kryesor të cilët ja bëhen shkaktarë që një person të sëmurët nga karcinoma. Fatkeqësisht, në qoftë se ne do të shohim
mënyrën se si shkojnë trendet e duanpirjes, me keqardhje mund të themi me fjalë që nuk kemi ndonjë sensibilizim të veçantë dhe një ata të cilët pin duanin të kuptojnë realitetin e problemeve të cilët ju nxjerr duani për ta lënë atë. Edhe kur them për ta lënë atë, absolutisht me fjalë në momentin kur lirë duani është një faktor shumë i rëndësishëm i cili do të uli përqindjen e mundësisë për të sëmurur nga kanceri, por absolutisht për të quar të një person i cili nuk ka pirë duanin. Me këtë logjik me fjalë do desha që dhe kjo emision të bëhet një emision sensibilizues për gjithë ata që e pin për ta lënë dhe për gjithë ata që nuk e pin, po ndoshta ju prishet mendja për ta pirë, të kenë kujdes se duani është një ves i cili të lidhet drejt për drejt me shëndetin e njeriu dhe në momente të caktuara, në një përqindje të caktuar, mundet të jetë fatal për shëndetin, kështu si është edhe për karcinomën e mushkërisë. Problemet e tjera të cilat përsëri kanë bënë me njeriu, janë problemet e rrujtjes të ambientit jetësor ku ne jetojmë, një ambient sa më i pasër në kuptimin të atmosferës, po dhe gjërave të tjera ku ne jetojmë, gjelbrimet të tjera, janë faktorë shumë të rëndësishëm për një jetë më komode, për një mushkëri më të shëndetshme. Ndërkohë që mënyra se si ne pim duhanin, në sasinë e madhe që pihet, pos kësaj problemet e tjera të cilët ndodhin në ambientin, duke filluar nga komunikacioni, nga fabrikat e ndryshme në zonave industriale të cilat janë te ne, deri tek kanvisrit të cilat janë problemi i ngrohjes apo probleme të tjera të cilat kanë të bëjnë me qymyrin ose me ngrohës me substanca të tjera të cilat shfrytëzojnë për ngrohje apo për organizimin po them të tjetër në shtëpi, të gjitha fatkeqësisht lëshojnë në hajrin substancën kancerogjene të cilat bëhen shkaktar për një karcinom të mushkërisë. Pa harruar problemet e rrezatimit, dhe këtu kur flas për problemet e rrezatimit duhet kujtohet edhe diçka tjetër e cila ka të bëjë jo thjesht me pacientët, por ka të bëjë drejt për drejtë me problemet po them të shëndetësisë, duke nisur nga personeli mjekësor. Mjek janë shumë teknologji dhe shumë aparatura të cilat punojnë mbi bazën të rrezeve X ose dhe të radioaktiviteteve po them të tjera, do desha që edhe pacienti ishte kujdesshëm, por në radhë parë mjekët, do mbesoj që ata janë kujdesshëm, po thjesht dua për të bërë një kujtim, të jenë shumë të kujdesshëm në mënyrën se si menaxhojnë ekzaminimet të cilat kanë të bëjnë me këto aparatura, të cilat në një moment caktuar pos të mirës së tyre diagnostike mund të shndrohen ndoshta edhe në një burim i cili mund të jetë shqetësues për shëndetin e njeriu. Kozgjatja sikur duhet bëjnë këta, shpeshësia e bërjes këtyre, po them, ka një protokol, ka një arsyetim të arsyeshëm nga ana shkencore, i cili do duhet për tu respektuar. Tani ma kujtuat edhe çështjen, do kërkoj ndjes një sekond. Ma kujtuat çështjen e rrezatimit. Shpeshherë ne ndoshta me insistim tonin duke dashur të dim ose thjesht mos kemi ndonjë smundje më serioze si që janë smundjet malinje, ndoshta insistojmë edhe shkojmë të bëjmë një incizim, a mund këtë na shëroni edhe për shikuesit, jo vetëm për mjekët, për qytetarët, të cilët ndoshta nga droja se eventualisht të të në mësakt për të hequr në dilem, insistojnë tek mjeku për t'ju nështruar këtyre kontrolimeve që mund t'jenë të dëmshme, apo jo, dhe në fakt, a janë të dëmshme, apo jo, se ju e dini se nëse edhe një ndeshje vogël në komunikacion, jemi të detyruar të bëjmë një pashqyrë ose të mësakt një fotografi, qoftë në qaftë, qoftë në duar, thyrje, si, a mund të edhe këto t'jenë, do me thënë, tani mos t'i friksojmë edhe gjithë qytetarë. Në të ketë një kulturë shëndetësore e cila do të kërkoj me i fjalë që të vizitohet tek mjeku. Dhe në qo se kjo do bëheshte çdo 2 vjetë për të bërë ose fundi dhe një vit, do t'isha i knaqur. Fatkeqësisht një numër i madh të popullatës tonë nuk kanë bile në mesin e këtyre, jo thjesht popullata, edhe në mesin e personelit mjekësor mund të gjesh të tillë të cilët nuk janë të kujdesshëm për shëndetin e tyre, për të bërë sipaku ekzaminime për të cilat do t'i orientojnë që për të parë shëndetin e tyre se ku janë. Kjo do të ishte pjesë e kulturës dhe është gjë e mirë. Unë kam shqetësimin kur gjërat përsëriten në mënyrë të shpeshtë për një periudhë të caktuar kohore, e cila është shumë e shkurtër dhe në këtë moment këta mund të bëhen një lloj faktori i cili mund të hapë rrugën për një shqetësim i cili ka të bëjë edhe me karcinomat ku flasim për rrezatimin pas problemeve të tjera. Insistimi i një pacienti po e quajnë në këtë rast kur shkonën tek mjeku, unë besoj që nuk është i arsyeshëm në kuptimin e kësaj. Mjeku është ai i cili di rregulloren, di protokolin dhe gjërat, dhe ai besoj që për pacientin i bën të gjitha gjërat që janë të nevojshme, që janë të interes të tij. Një kërkesë, po them, që bëhet me insistim në momente të caktuara nuk është e arsyeshme. Kështu që duhet këto gjërat lire në dorën e mjekut për gjykuar, sepse ai është specialisti për kacës dhe ai di problematikën e tyre.
Ndërkohë që këtë që thash më parë, pacienti duhet ketë edukatën që të shkojë të vizitohet te mjeku, s'paku në një çdo 6 muaj ose në një vit, për të bërë po them një prerje për të parë për gjërat më elementare, të cilët mbase do kapni diçka që nuk do të ishte normale dhe do krijojnë mundësinë e një diagnostikimi po them shumë hershëm të një problemi, i cili do trajtohesh më mirë dhe mbase po them pjesën më të madhe të raste do quhesh edhe i shëruar. Doktor, a të provojmë të lëshojmë linjat e telefonike, të shofim se tashmë 2 vite, do me thonë së kemi pasur linjat hapura telefonike për shkak gjendjes pandemisë e kështu me radhe, dhe gjithë ju pra shikues të nderuar që nëse eventualisht keni ndonjë pyetje ose doni të sharoni ndonjë dilemë të juaj, ja shfrytëzojeni rastin këtu në studio, keni një ekspert pulmolog i cili mund t'ju informon qoftë për simptomat që kanë të bëjnë me karcinoma në mushkëri, ose të thënë më saktë siç ne e dimë të themi kanceri në mushkëri, pse jo edhe për post-covid komplikimet, gjitha problemet pra të mushkërive. Shfrytëzojeni rastin pse jo, nëse asgjë tjetër mund të sharoni një dilemë për cilën ndoshta mendoni se duhet dhe ja vlen të pyesni mjekun. Doktor, kemi folur sinqerisht për simptomat, por të njëjtat jo do flas për simptomat, si kjo nuk i prekën simptomat realisht, dhe besoj që simptomat janë hapi i parë të cilën duhet ta di qytetari për problematikën të kancerit dhe gjërave tjera. Këto simptoma na hutojnë, shpeshherë mund të kemi një pneumoni, një kolitje, mandej një fibroz, mandej një TBC, e jo gjithçka është karcinom. Jo, absolutisht. Prandaj, absolutisht. Në radhë parë, çfarë është karcinomi, kanceri i mushkërisë ose kanceri në përgjithësi në fakt? Është një proliferim, një shumim i pakontrolluar një serie të caktuar qelizash. Ku mund të marrin nismë këta qeliza? Në indet e mushkërisë, në gjithë pjesën e tyre më mund të marrë një nismë. Dhe për tu kaluar pasaj deri po them tek një karcinom me madhësi të caktuar. Cilat janë simptomet, cilat janë shenjat? Në fakt kemi të bëjmë me shenja respiratore, të cilat kanë të bëjnë me kollët, kryesisht, mund të ketë dhe koll e shoqëruar me gëlbaz, dhe gëlbaza e shoqëruar me gjak, me hemoptizi, e cila kryesisht ka të bëjë edhe me fazat ndoshta më të vonshme, por ka të bëjë edhe me vendosje dhe me gërryerjen që mund t'i bëjë karcinoma, një vazë të caktuar atje ku është vendosur ajo, dhe kemi rrjedhje po them të gjakut. Pos kësaj, mbarësisht nga pozicioni i ndodhjes të një mase karcinogjene, e cila mundet edhe që të zë rrugën ku kalon ajri, bronkiale, po them dikund, mund kemi edhe vështirësinë, të shkaktoj dhe vështirësinë frymare dhe një lloj fyshkëllime, të cilat ne i quajmë problemet, simptomat respiratore të karcinomës. Megjithatë, jo të gjitha këto simptoma që ne kujtuam do rezultojnë që kemi të bëjmë një karcinom. Këto mund të jenë simptoma që kanë vendem në smundet tjetë, por këto janë simptoma të cilat nina detyrojnë për të shkuar për të trokitur të mjeku, për të vizituar, për të bërë diagnostikime dhe për të thënë se me qëfar kemi të bëjmë. Pikrishme për këto janë simptoma të cilat do duhet që ne t'i vlerësonim. Po së tyre ka dhe simptoma tjera të cilat lidhen me kancerin, po jo thjesht me kancerin mushkëris, lidhen me kanceret e tjera, dhe lidhen me problemet e tjera shëndetësore, me smundet e tjera, të cilat janë probleme sistemike. Për shembull, ulja e oreksit, oreksi nuk ka të bëjë vetëm me karcinomën, ka edhe me smundet e tjera, por e gjejmë vetë karcinomën. Rënja në peshë, përsëri rënja në peshë nuk ka të bëjë absolutisht vetëm me karcinomën, ka edhe smundet e tjera. Megjithatë, janë simptoma po them të cilat ju përkasin dhe smundjeve të tjera, por që ne na detyrojnë për të shkuar te mjeku për t'u diagnostikuar dhe për të parë të vërtetën e këtyre simptomave, të cilat është arsyeja që na kanë dhënë këto shqetësime. E di se zakonisht nuk keni qef të ndërprerë jo vetëm juve gjithë mjekëve, po ju jeni këtu për shikuesit, e unë motiko nuk i kam lëshuar në linjë telefonike. Alo, nëse na ndihni, urdhëroni mi mbrëmë. Mbrëmë. Përshëndetje, urdhëroni. Përshëndetje, ju përshëndes. Keni pyetje? Përshëndes. Po, ju dëgjojmë. Juve dhe doktorit. Desha një pyetje për doktorit. Kur të bëhet, kur të lirohet për neve që kemi smundje të tjera? Ma përsëri dhe një lutem se ti nuk e dëgjova pa ngritur zërin. Zëri nuk e kemi shumë qartë. Edhe një pyetje. Kur të lirohet? Unë jam me sarkoidozë dhe desha t'i bëj një pyetje të doktorit, kur duhet dojmë neve për një kontrol në spital, që ka 2 vjetë s'kom bëhë kontrol. Qëfar të sekretur e kontrol? Dëndë vjetë e kjo me sa e dëgjoj. Zonë, ju lutëm janë dalë një televizorit, zërin që pastaj ta dëgjojmë pyetje. Po,
Spitali ku punoj unë, Instituti i Sëmundjeve të Lushkërive dhe Tuberkulozit, është në fazën përfundimtare të mbylljes i qendër Covidi për të kaluar në normalitet. Ne kemi filluar të shtrojmë sëmurët me tuberkuloz dhe presim për një pak ditë të fillojmë dhe të shtrojmë sëmurët me patologjitë, me nozologjitë e tjera të lushkërisë dhe unë besoj që me këtë ritëm që po ecim, nga java tjetër ne do kemi mundësi që të fillojmë për të vizituar në mënyrë të rregullt pacientët me problemet jo thjesht Covidit, tani me problemet e tjera të mushkërisë. Kështu që nga java tjetër ju do të shihni se do ketë termine të hapura me emrat përkatës të gjithëve mjekëve të cilët janë aty. Do zgjidhni me fjalmjekun e këtu doni, në këtë rast po them mund vini të vizitoheni te unë dhe absolutisht pas çdo problemi do të ndjekim të gjitha problemet dhe shqetësimet të cilat keni ju. Nga data besoj një, po ja po them nga e hëna... Ne kemi informacionin e parë sot. Nga e hëna, besoj që nga data një, po ja nga e hëna e javës tjetër, do keni mundësi për të vizituar në Institutin e Sëmundjeve të Lushkërive dhe Tuberkulozit me termine të hapura. Falemndrojmë shikuesën, eventualisht nëse gjithë ju të tjerët keni nevoj për këshida nga një pulmolog, specialist, urnani, jemi ne këtu, doktor. Ishim tek simptomat i përmendet, po deshet një foto të... Unë përmenda simptoma, me gjitha të... Se nuk patëm ko, apo t'i dërgoni dhe t'i përpunojmë, edhe ju jeni angazhuar definitivisht. Në fakt, nuk arritim që në mënyrë elektronike t'i banjim këta dhe t'i kishim të filmura, me gjitha të unë besoj që me kaq sa do harrim në fjalë për të vënë para kamerës, teleshikuesi jon do kuptoj të vërtetën e asaj që do duhet të themi dhe atë që mendojmë. Këtë fotografi kam thjesht për të krijuar idenë me një fjalë se të mushkërive. Absolutisht që qytetarët tanë njohin mirë mushkërinë, megjithatë, këto janë mushkërit, rrugët e frymarrjes me fjalë nga zona e hundës, gojës, trakea, bronket me mushkërinë e djathtë dhe mushkërinë e majtë dhe degëzimet bronkiale. Në të gjitha këto pjesët e indeve të mushkërisë mund të vendoset një të marrë nisme një karcinom. Po. Atëherë. Në rregull, ne vazhdojmë kur do ju bie në sy fotoja tjetër mund ta. Po. Karcinomat e mushkërisë ndajnë në dy grupe të mëdha të tyre. Janë karcinomat me qeliza të vogla, small cell karcinoma, dhe karcinomat me qeliza jo të vogla, janë dy grupe të mëdha të karcinomave. Te karcinoma me qeliza jo të vogla ka disa nën grupe. Adenokarcinoma, karcinoma squamoze, karcinoma me qeliza të mëdha janë të gjithë disa nën grupe të tjera. Karcinoma me qeliza të vogla zën një përqindje dikun për 15% të numrit përgjithshëm karcinomave të mushkërisë, ndërkohë që 80% e tyre janë karcinomat me qeliza jo të vogla, ku futeshin këta në grupet e tjera. Për të krijuar thjesht idenë me një fjalë të një karcinome, unë do të tregoj përsëri po them një fotografi të tjera me radhë. Në qoftë se shohim këtu mushkërit, është një zonë që është në zonën këtu, po të shohim këtu. Kjo është me fjalë një karcinom, kjo është një vizatim, nuk është e marrë një gjë, po them, kështu është një vizatim që kemi të bëjmë me një karcinom. Ose një vizatim, një vizatim. Atë shifni ju, por një vizatim tjetër, me fjalë po shifni gjendjet normale, këtu kemi një mas, po shifni. Këtu kemi bronkun primar të majt, këtu kemi degëzimet bronkiale për në lobet, mes tyre kemi një mas e cila mundet të jetë edhe një karcinom. Këto zonat e tjera sipër janë limfadenopatit, të cilat kanë ardhur si rezultat i karcinomës dhe mund të quhen metastaza të kësaj karcinome. Për të parë gjëra tash ashtu si ka realiteti jo fotografi, kjo është në letër e nxjerrt një radiografi. Ose thën më sakt siç e njeh populli rengen apo jo, një fotografi. Tani edhe unë duhet të jam që të na kuptojnë gjithu. Kjo është një radiografi. Në qofë se e shofim këta me kujdes, mushkëria djathë, mushkëria majtë, ia e zemrës, mediastini, kemi këtu një mas, po kemi këtu një ezim, kjo ezimi këtu që duket, në gjithë këtë zonë këtu, kjo është një mas e cila, kur ne e shofim në radiografi, do të duhet të vazhdojmë të bëjmë analizat shtes,
për të vënë emrin për të thënë se me çfarë kemi të bëjmë. Kemi të bëjmë me një karcinom, kemi të bëjmë me diçka tjetër, edhe pse në mes pjesën më të madhe të rasteve ka disa jezime të cilat për ne janë shumë të qarta, po absolutisht ato do duhet që të verifikohen nëpërmjet procedurave tjera, qoftë atyre radiologjike dhe përfundimtare me marrjen po them të materialit të biopsisë. Po, këtu tek ndërhyj doktor se në këto radiografi ose këto incizime fotografi që themi neve, rentgen fotografi, shpeshherë mund të kemi dilema, apo jo, bëhet fjalë për ndonjë karcinom, ndonjë qëra për pneumonisë, edhe pneumonia disi tregoni, apo besoj që nuk gavoj. Na i sharoni këto, çfarë duhet pas rentgenit, sepse shpesher edhe të vëcëja duket ashtu, po në fakt, kërë i bëni analizat... Do të regoj fotografi, po the me radhe të tyre. Në momentin kur bëjmë një ekzaminim të një radiografie standarde, kështu si është kjo, ne me atë mund të kapim disa gjëra. Mund të kapim një mas infiltrative që themi ne, mund të kapim një mas kavernoze, mund të kapim një sasi të ujit të fuzionit pleural që e qëmë ne të mbledhën në njërën ose në dy anët e mushkëris, mund të kapim një atelektaz me gjunë shëndetësore për një vyshket mushkëris e cile mund të vinë nga një zënje e kanalit ku kalon me fjellë bronkut, ku kalonën duhet kaloj sasia e ajrit, mund të shofim disa theksime të hiluseve pulmonar me zgjerime të gjëndrave limfatike dhe problemet të tjera po them të kësaj natyre, të cilat në momentin e parë që shofim absolutisht që ne nuk avëm emrin, këto na orientojnë për të bërë ekzaminime të tjera me të cilat ne do themi që kemi të bëjmë ose verifikuam që kemi të bëjmë me një nozologji që është kjo. Për shembull, këtu po marr unë këto radiografi që i ka marrë një radiografi të sëmurëve me karcinoma realisht, dhe këto janë të vërtetuara me ekzaminime tjera që kemi të bëjmë me karcinoma. Me gjithë atë, në pamjet parë, kur do shofim absolutisht, nuk mund të themi me një fjallë që kjo me sigurit të plotë është karcinoma. Ka raste që mund në rezultojt jetë një pneumoni, ka raste mund në rezultojt që jetë edhe një tuberkuloz. Por pasi ta shifni këtë, definitivisht duhet vazhdoni me urgentina. Pasi shofim me në fjallë një ndryshim i cili ka të bëj me radiografin standarde posteroanteriore, ne do duhet që të vazhdojmë ekzaminimin më pas për të vënë emrin. Ekzaminimi logjikësëm i cili vjen pas radiografisë është kompjuter tomografia, në veçanti kompjuter tomografia me kontrast, e cila në orienton shumë që kemi të bëjmë me në fjallë po të me një neoplazi apo me diçka tjetër. Dhe unë për të ilustruar dhe tregoj një fotografi tjetër, thjesht për të krijuar idenë se çfarë është. Po se me të vërtet motis kemi trajtuar. Këtu kemi të bëjmë me një skanim të kompjuter tomografik, mushkria e majt, mushkria e djathtë, nëse shohim këtë zonën këtu, ky është një ndryshim i parenkimës të mushkërisë, i cili me radiografin, me kontrast na ka orientuar që mundësia shumë e madhe për të qenë një karcinom, dhe në momentin kur ne kemi dyshimin e karcinomës, nuk themi që është një pneumoni, është një karcinom, te cila me fjalë edhe në radiografin nëse shohim ka arsye të tjera, madhësi e saj, muret e saj, karakteristika të tjera të cilat na orientojnë për të bërë diagnozë diferenciale, por me kompjuter tomografin do mirim të dhëna më të arsyeshme dhe pasi kemi marrë një orientim shumë të rëndësishëm që kemi mundësia shumë e madhe që kemi të bëjmë me një karcinom, në këtë moment jemi detyruar të vazhdojmë me pjesën tjetër që kërkon me fjalë algoritmi për procedurën e vënjes të emrit karcinomës. Në këtë rast me fjalë mundësia më e madhe që kjo të diagnostikohet është për të marrë biopsi, për të marrë material, po them, tek kjo masë e dyshuar për karcinom. Në mushkëri, këto masa, të cilat janë të kapshme nëpërmjet rrugës frymarrjeve, mirë nëpërmjet të bronkoskopisë. Dhe instituti ku jemi ne ka kabinetin e fibrobronkoskopisë dhe për të kuptuar përsëri tash se çfarë është bronkoskopia, ti u tregoj përsëri një fotografi. Kjo është për të patur. Po, shikoj si pakës më të... Kjo është ide për ta patur. Unë uroj askush nga ta mos ketë nevojë për këto gjëra. Por me gjithatë mirë që jeni, mirë që i keni gjitha këto pajisje dhe mirë që mund të na diagnostikoni me kohë. Kam një fotografi për të treguar diagnostikimin të një mase të caktuar në mushkëri në përmjet bronkoskopit. Është pak invazive apo jo? Mund të thuhet që është invazive, sepse do futesh me fjalë brenda mushkërisë. Ky është bronkoskopi që është futur në këtë rast në përmjet gojës, ka ardhur një pjesë të mushkëris, ku ne me kompjuter tomografin
na orienton për të ditur se ku është. Megjithatë, gjatë futjes brenda në mënyrë vizive me sy do shohim po them zonën e smur, te cila do depërtojmë dhe nëpërmjet të kanalit të bronkoskopit, i cili ka një lambushk dritëzimi, me cilat na e bën dritë dhe ne kemi të dukshme, po them fushën bronkiale brenda, futemi në kanalin e tjetër nëpërmjet të një mashe, me cilën do marrim biopsinë aty dhe biopsinë e marr jemi detyruar për ta quajtur në laborator të histopatologjisë për tu parë në mikroskop se me çfarë kemi të bëjmë. Varësisht nga vendosja e këtyre masave të karcinomatoze, ka raste në cilat nuk arrihet të mirret bronkoskopi, do të thotë të mirret. Ka raste që duhet të bëhet një furçim i zonës, me fjalë poshtë, brushing, e cila më vjen pasaj përgatitet në lambë dhe quhet për të parë si cistologji, po ka raste të cilat ne nuk arrim, kemi në kompjuter tomografi të përcaktuar vendin se ku është. Megjithatë gjatë bronkoskopisë nuk arrim për ta kapur masën ku është, te ka raste të cilat janë shumë periferike, ku bëhet një lloj biopsie që quhet çorrazi transbronkiale, me futje në them të mashës deri te vendi ku është ajo, ose nëpërmjet kompjuter tomografisë, e cila të orienton që të shtysh ti mashën atje ku është vendi dhe të marrësh biopsinë. Ashtu si ka dhe raste të tjera, të cilat nuk kapen nëpërmjet bronkoskopit, janë shumë periferike, do duhet për të marrë me një ndërhyrje transtorakale, e cila ka të bëjë. Çfarë bëj ajo doktor se ne jemi mësuar, domethënë tek karcinoma në gjinë është pak më lehtë, apo jo? Si është kjo? Po këto është problem pak më. Do të tregoj një fotografi për të kuptuar se çfarë është transtorakale. Toraksi është krahrori të futesh nëpërmjet të toraksit, më të njëjtë gjoksit. Është me ndërgjyrje pakës, me prerje, apo me metodë pak më të sofistikuara? Jo, për shembull, kjo është thjesht një fotografi, nuk është një gjë reale, kemi të bëjmë me mushkrin, me murin e gjoksit, dhe është futur me një gjelpër, që cila gjelpër realisht në pjesën më të madhe është gjelpër speciale, futesh nëpërmjet toraksit, nëpërmjet gjoksis, në zonën periferike, ku është e dukshme me kontrollin që mund të bësh me kompjuter tomografin, ose me ehon, mirët materiale i këtu me fjalë në përmjet gjilpërës, këtë materiale pregatitet për të quar në citologi dhe nga rezultati i citologjisë do gjykojmë se me qëfar kemi të bëjmë. Do vazhdojmë pas asaj se qëfar bëni pas marje se rezultati, qëkojmë ne vazhdojmë me shikuesin apo shikuesin për sonte. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mrama. Mirë mrama, mirë se ju gjejmë, urdërani, jeni në provita. Përshëndes doktorin edhe juve, faleminderit. Urdërani. Unë e shumë mirë për jënë dëgjoj, dhe shta që pjesë, në të vërtet doktorin, dhe shta të patjetë në mundje në mushkëri, se bëhen mësë shumë ti nga ato që pinë duhan, apo nga aeri pa pasër, faleminderit. Është qarut fjede, po ja edhe një pyetje po është. Nuk ka rësisht pyetje e mirë. Faleminderit. Realisht, qovë duan pirja, qovë ndotje e duanit, janë dy faktorë të cilët ndikojnë të problemet e mushkris në shëndetin e saj dhe janë faktorë të cilët shkaktojnë sëmundje në mesin e tyre dhe karcinomës. Me gjithatë nga të dhënat studimoret për cilët i kemi nga studimet, ajo që thuet, duan pirja zënë vendin e parë si shkaktar i problemit të karcinomës të mushkris. Me gjitha të, këtu do bëja përjashtime personat të cilet punojnë në ambjente të sekturat të cilet ka substanca kancerogene dhe këta janë të ekspozuar për të përshëmurë nga karcinomi, do shta mënyrë të barabart ose më shumë se sa vetë duani. Po këta janë ambjente të veçanta të ndotura, me fjallë cilet duhet këtë kujdes. Ndërkoj që sasia e ajrit të ndotur që kemi ne në vendin ton, nuk duhet them që nuk është ndotur, është ndotur, po duan pirja është shkaktari i par aji që shkaktonën karcinomë. Dhe këtu jo duhet bëj një sqarim të vogël për të mos u keq kuptuar. Dikush mund të thotë, jo dakord kështu është, po ka persona të cilët nuk pinë duane. Po ja këtu ishte domethënë edhe çmimi. Ka rast, duhet ta sqarojmë edhe këtë çështje. Kemi persona të cilët ndoshta edhe ju i njihni edhe pacienti keni pasur edhe unë i njoh që nuk kanë pirë duhan, kanë nëse më ndëgjohet nëse më ndëgjohet me kujdes në momentin e parë kur folëm për faktorët të cilët bëjnë shkaktar të shfaqjes të një karcinome, kujtohem edhe faktorë të tjerë pas duanit. Folëm për problemet me fjalë cilët kanë të bëjnë me gjenetikën, kanë të bëjnë me trashëgiminë.
Kështu që një sasi e, në përqindje të që nuk mund të them të sakta, ju të akor me fjallë problemeve të faktorëve të tjerë të shfaqjes së karcinomës që nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me duanin. Pos këtyre faktorëve genetik janë dhe faktorët të tjerë të cilët kishin bëjnë me ambientin. Ka faktorët e tjerë të rezatimit ashtu që folëm radioaktivitetit që folëm më parë. Kështu që ti mund mos pish duan, po në qofë se je ekspozuar nga këto faktor, mundësia për të shfaqur një karcinom është e madhe. Tjetra, nuk je ekspozuar nga këto faktorët e veçantë, po je ekspozuar nga problemet gjenetike të cilat ke trashëguar ti dhe janë faktor për shfaqje një karcinome dhe këtu ka një përqindje të caktuar të atyre të cilat do të manifestonin, po them me një karcinom. Shpesh ne kur bëjmë anamnezën e një të sëmuri, pyesim me fjalë që me çfarë sëmundje familjare mund të ketë ai, a ka prindërit, a ka njerëz të tij të afërm të cilët me fjalë mund të kenë vuajtur nga një sëmundje që është në rastin ton karcinoma. Aty ku gjem sëmundjet karcinomës, mundësia për të pasur dhe pasardhët e tyre është më e madhe. Kjo nuk është një trashëgimi, po është një predispozicion gjenetik i cili me fjalë që aty ku e gjen më parë mund ta gjesh po them dhe më pas krahasuar me një familje në një vend tjetër kur nuk ka patur. Pa. Ne ngelëm tek rezultate, çka pas rezultateve, por edhe një sqarim nga se derisa ju dëgjoj, më kujtohen edhe shumë çështje tjera për cilat edhe shikuesi ndoshta edhe shkruajnë po edhe pyesin doktor, thatë nëse nuk gaboj. Simptomi i parë është kolitje, mund tjetë e thatë, por edhe përqedhur me gëlbas, me sekret. Gana tjetër, për shembull, ca ekspert ose ca mjek tjerë, për shembull, zakonisht thonë një kohë e thatë, e cila zgjat 2 javë, 3 javë. Këtu ndonjëherë edhe ne po jemi në dilemë se... Realisht është kohë e zgjatur. Me sekret, pa sekret? Jo, mund tjetë edhe pa sekret, mund tjetë edhe me sekret. Mund tjetë edhe me gjak, mund të jetë edhe pa gjakme, mund të ketë dhe hemoptozi dhe mund mos ketë hemoptozi, e cila varet për thash nga shumë faktor, një nga ato është për thjellë matësia e karcinomës e cila ndodhet në mushkëri. Kështu që të gjitha këto janë të mundshme të karcinoma, me gjitha të atë që thash më parë, një kolë zgjatur, më shumë se 3 javë, ose edhe... Sepse dhe duani shkakton kolitje dhe... Jo, janë dhe sëmundjet e tjera që napin kolën. Ne kemi të sëmurë kronik me bronkit kronik obstruktiv, ose me atë që shuhet bronkit kronik obstruktiv, të cilët po thua se janë me kolë të vazhdushme. Pneumonia pa tjetër është përsri, po them një nozologi e cila mund të japi kolën. Ata që janë me alergji, doktor, që gjatë gjithë kohës kolitë. Ata që janë me problemet alergjike, zakonisht në japin kolë të thatë. Zakonisht janë me kolë të thatë, po kur ata mund që të kenë të bashkëshoqëruar dhe një infekcion bakterial, po qoftë dhe një infekcion po them viral, mund të kenë dhe sekretin posë problemeve alergjike cilat ka. Motiko nuk kam pyetur onkolog apo pulmolog rreth asaj dilemës që shpesh e kemi trajtuar në këtë studio kur kemi të bëjmë me biopsi. Ende ekziston mendimi tek pjesa dërmuese e popullatës se mos e prek nuk guxon se do e shpërndan, do shpërthen më tepër dhe do krijon metastaz. Nga ana tjetër, gjithë ekspertët që kanë kaluar domethënë në tavolinën e provitës kanë thënë se është mirë të bëhet, nga se është diagnostikimi më i saktë kur bëjmë domethënë shkuarjen apo jo, pavarësisht se në cilin organ qoftë mushkëri, qoftë në fytë, në gjie kështu me radhë, por ja që tek popullata ende ekziston ajo mendimi ose ekziston opinioni se nëse ngacmon mund të shkakton metastaz për hapje kështu me radhë. Mendimin e juaj, doktor? Me keqardhi është mendimi gabuar. Jo vetëm që duhet të bëhet, thjesht ai duhet të bëjmë. Je detyruar për ta bërë. Në qoftë se do duhet për t'i vënë hemrin një masë tumorale për të vërtetuar se çfarë është e dyshuar për tumor, me çfarë kemi të bëjmë? Jemi detyruar të bëjmë biopsinë. Biopsia është ajo e cila do të vë emrin dhe varësisht nga rezultatet e biopsisë, janë ata të cilët ne do na ndihmojnë dhe për trajtimin e kësaj sëmundje. Një, unë fola që parë, tha që ka disa tipe me fjalë histologjike të karcinomave, duke i ndarë ato në dy grupet më dha dhe në grupet pasaj më pas. Ne pa këzindajmë në malinje dhe beninje. Jo, ajo është ndarje tjetër, ndarje malinje dhe beninje është tjetër, unë flasë për karcinoma, ndarje brenda karcinoma që janë të gjithë janë malinje, të gjithë janë malinje, po ka... Pani, doktor, mundemi pak edhe këto të beninje të përmendim. I përmendim, absolutisht, me gjitha të beninjet janë me fjalë një bot tjetër krasur me këta. Se nuk janë të rezikshme kështë që janë.
logjika e mosprekjes se do përhapet është e gabuar. Një mas është apo s'është karcinom, do duhet të mirret biopsia për t'ia vënë emrin. Dhe nëse është karcinom, të vazhdohet me procedurat e tjera të trajtimit të saj. Në qoftë se do kapeshe në fazat fillestare, do t'ishte gjeja me mirë se do kishim mundësi të eqesh në përmjet të kirurgjis, e cila është gjeja me mirë, po them, në këto raste, dhe në varsisht se si do gjukohet nga stadifikimi i saj, po them, do të vendose se qërë do bëhet në pjesën tjetë terapis, e cila ka të bëj me pjesën onkologjike të trajtimit, kimioterapi, radioterapi, e cila është detyrë, po them, e onkologve. Por në momentin kur ne kemi tipin histologjik të kësaj lloj karcinome, në këtë moment janë onkologët të cilët vendosin dhe për mënyrën e terapisë të tyre. Në mungesë të saj, ne nuk do dinjëm kemi të bëjmë, apo s'kemi të bëjmë me një karcinom dhe në problemi tjetër, nuk do dinjëm se si të mjekojmë këtë sëmur pa patur diagnozën, po them, të saktë. Çfarë do të them me këtë? Mos neglizhoni kërkesën e mjekëve dhe sugjerimin e mjekëve për të marrë biopsi në një mas të caktuar e cila do duhet mirret. Çdo zgjatje në kohë e neglizhencës për të mos vënë, pos mos e diagnostikuar, sa më shumë të zgjasje në kohë, shqetësimi do të jetë më i madh për personin i cili ka këtë problem, sepse nga një stadium mund të kalojë në një stadium tjetër, mund ta kapë në një stad fillestare ku ajo nuk ka dhënë metastaza, ndërkohë që pritja dhe neglizhimi mund të jetë kapim në një fazë tjetër e cila është shumë e vonshme dhe mund këndhen metastaza të cilat me fjalë shkurtojnë jetëgjatësinë e të sëmurit atij që diagnostikohet me karcinom. Nuk përmendet ndonjë lloj dhimbjeje. Po. Një simptom tjetër është kjo, e cili ka të bëjë me simptomat lokale, një mas kancerogjene e cila me macinë e saj do të shtypi një zonë të caktuar, do t'i bëjë një presion, mund të na shkaktojë dhimbje. Dhe kjo është ajo që te karcinomat e mushkërisë kemi jo rrallë, ndoshta jo dhe shumë shpesh, po jo rrallë, kemi dhimbje të krahrorit, e cila shkaktohet nga ky lloj presioni strukturave të tjera të mushkërisë që mund t'i bëjë një mas kancerogjene. Problemet e tjera të cilat mund të shkaktojnë si simptoma, tash po futemi çik më thellë, po jo ty do të dal, aty do është një pleks brakial që është një lloj karcinome që quhet pankoast, ajo shtypën këto nerva dhe na jep dhimbje po them në të gjithë zonën e shpinave. Po posa saj në zonën këtu sipër ka dhe një engjaku që thuhet vena cava superior me emër, mund të ndodhi që një karcinom të bëjë një presion, një shtypje kësaj dhe në këto raste kemi dhimbje koke dhe pos dhimbjes kokës kemi edhe një edem dhe një ndjenjë të fytyrës apo ndjenjë po them të ekstremiteteve të sipërme. Pos kësaj, vështirësi të frymarrjes mund të kenë bënë dhe me një shqetësim tjetër që mund të hapi karcinoma, me prekjen e nervit, po them, i cili nervon diafragmën, fagus, i cili me fjalë mund të bëj një shqetësim të mos lëvizmërisë të mirë diafragmës, se të kemi vështirësi në frymarrje, ose kemi ngjyrje gjëri, zërit, e cila ka të bëj me prekjen, po them, të inervimit që ka të bëj me larynxin. Të gjitha këta janë simptoma të cilët lidhen me karcinomën, po jo ekskluzivisht po them atë, se mund të jenë dhe sëmundje të tjera, të cilët mund të japin këto simptoma. Po këto simptoma bëjnë shkaktar që ne të shkojmë te mjeku dhe të diagnostikohemi për të sqaruar se cili është problemi dhe çfarë duhet bërë. Zakonisht kur paraqiten simptomat nga përvoja juaj dhe kolegëve të juaj, jo, në cilën fazë janë pacientët? Sepse apo jo, thamë paraprakisht nuk shkakton dhimbje, jo, nuk shkakton dhimbje, po ka simptome të tjera. Fillim, domethënë nuk japin simptome të qarta se ndoshta një fatkeqësi është e kësaj që një pjesë e karcinomave të mushkërisë, një përqindje e saj, diagnostikohen në mënyrë shumë të rastishme. Pacienti mund të shkojë te mjeku për një problem tjetër, po do duhet për të bërë një radiografi, kanë raste të caktuara dhe për një ndërhyrje kirurgjikale duhet bëhet një radiografi e mushkërisë për t'u përgatitur ajo faza, po them që i duhet pacientit për t'u futur në sallë dhe bëhet radiografia. Dhe gjatë bërjes së radiografisë mund të rezultojë me një hjezim në mushkëri, i cili mund të rezultojë me ekzaminimet e tjera që është karcinom. Një përqindje me fjalë jo shumë e madhe, por kjo është një përqindje e cila përsëri po them zën vendin e saj brenda karcinomave. Fatkeqësisht neglizhimi i simptomave të karcinomës që kanë të bëjnë qoftë me kollën, qoftë dhe me një dhimbje të gjoksit, qoftë në një moment të caktuar apo them edhe me një lloj shqetësimi në frymarrje, shpesh neglizhohen. Në pjesën më të madhe të rasteve ajo që krijon alarmin është
nxjerrja e gjakut nga goja. Në momentin kur pacienti nxjerrë nga gjaku nga goja, në këtë moment shqetësohen, ë, ndoshta jo të gjithë, pas pak nga eksperjenca, dhe vin trokasin te mjeku. Fatkeqësisht te një numër jo i vogël i pacientëve të cilët vin për të vizituar pasi ata kanë vendosur të vizitojnë nga simptomat të cilët i kanë shqetësuar, po një periudhë të gjatë kanë neglizhuar simptomat e para të sëmundjes që ata kanë, në rezulton me një fjalë që këto do të diagnostikohen në fazën më të vonshme, cili është një shqetësim i madh që ka të bëjë, po them, dhe me terapinë e tyre. Një pamundësi për të operuar një karcinom, krijon mundësinë, po them, krijon shqetësimin që ky person, një gjatësi e këtij personi do të jetë shumë e vogël sesa te një person i tjetër i cili do kapesh te një fazë fillestare që mund të ishte operueshëm dhe do të vazhdonte të bënte edhe pjesën tjetër të trajtimit onkologjik. Ne fatkeqësisht kemi dhe raste të neglizhohen deri në masën sa në vinë, po them, në një gjendje shumë të avancuar, ashtu siç janë pleuritet, rrjedhja e ujit në njërën anë të mushkërisë me origjinë nga karcinomat. Vjen thjesht për një shqetësim me vështirësi në formarje, shifen në radiografi që ka të bëjë, po them, me një efuzion pleural, me një pleurit, dhe fillohet të bëhet ekzaminimi duke marrë monstrën e ujit për të bërë, po them, diagnostikimin citologjik dhe të tjerat, të cilat duhet bëhet aty biokimik, po them, të ujit që ka në mushkëri. Dhe në momentin kur ne në rezulton që nga citologjia na jep të dhëna që kemi të bëjmë për një karcinom, vazhdohet procedura sipas protokolit për t'ia vënë emrin. Duke kaluar, po them, me shqetësime të tjera, varësisht, po them, se si shkon mënyra e diagnostikimit, të cilat kanë të bëjnë me torakoskopin, me vatsin që është një torakoskop, po them, me video i asistuar, me kompjuter tomografin, po them, para se të bëhet kjo, duke parë se ku është masa, me gjetjen e rrugës se si do duhet për të marrë biopsia, për t'i vënë emrin përfundimtar sëmundjes dhe me vënjen e emrit fillon trajtimi. Po, në këta pacientë që vinë në këtë fazë që ka një efuzion pleural, fatkeqësisht janë faza shumë të zhvilluara, të cilat jo vetëm që nuk operohen, po dhe terapia onkologjike në 1% të caktuar të tyre nuk ka efektin, po them, si do të kishte në fazat fillestare, po them, të vetë sëmundjes. Dhe le të bëhet ky mision një moment sensibilizimi të gjithë atyre të cilët kanë simptomat respiratorë, kështu si thash, po dhe sistemik të tjerë, rënje në peshë, dhe plokështie përgjishme, dhimbje muskulare dhe dhimbje, po them, eshtrash, skeletet, të paraqiten te mjeku, se ndoshta me fjalë do tjetë në një fazë fillestare për të diagnostikuar me diçka të cilën nuk do deshëm ne për të patur, por që do të ishte në interes të ti për të mjekuar sa më mirë, po them, për një vazhdimësi të jetës. Një informacion e morëm edhe të rëndësishëm gjithashtu se prej muaj tashëm, do thonë, ja, për ca ditë do fillojnë sërish të vazhdoti, apo jo, të zvoglohet edhe numri i personave me COVID dhe do të shëndrojeni, do me thonë, do të ktheheni prapë në atë institucion ku mund diagnostikohen smundjet të ndryshme. Pak minuta ka ngelur, të mos ikim edhe temës që kishte të bëjmë me TBC-n. Ishte 24-shi apo jo mars dita ndërkombëtare e TBC-s. Edhe kjo është një smundje edhe pse ngjitse, por nëse diagnostikohet me kohë, trajtohet shumë lehtë dhe më pak pasoja le, por nëse nuk e diagnostikojmë le vetëm që mund të kemi pasoja më të rënda, ne edhe shpërndajmë apo jo. Shumë qartë. Fatkeqësisht tuberkulozi. Edhe këto janë simptome disi të njëjta, doktor. Apo? Po, apo do ju them, pak a shumë po them, ka një lloj, po them, pikpjekje simptome të njerës me tjetrën. Fatkeqësisht tuberkulozi vazhdon të jetë përsëri, po them, një sëmundje shqetësuese në nivel botëror. Rreth 2.5 miliard popullatës është e infektuar me bacilin e tuberkulozit, mukobakterin tuberkulozis, dhe janë dikun 9.6 milion të cilët janë të smur aktiv me tuberkuloz. Tuberkulozi vazhdon që të ruaj nivellet e ti të vdekshmëris nga sëmundjet infektive, a i deri para shfaqjes të Covidit ishte sëmundja e parë e cila shkonte numrin më të madh të vdekurve në nivel botëror nga sëmundjet infektive, ndërkohë që me shfaqjen e Covidit ka ardhur, po them, pas ti, është në vend të dytë. Megjithatë, me kalimin e Covidit sigurisht kështu si i shohim gjërat, ajo përsëri do të ruaj, po them, vendin e parë të saj me 9.6 milion vdekje në 2020-ën.
nga tuberkulozi. Si doktor, po është aktuale kaq shumë kjo smundje, i dim arsyet, çka që të dim se gjithë jemi të vaksinuar, apo jo kur qysh kur jemi foshnjë nëse nuk gaboj fëmijë. Po. Atër, farë për gjeneron, pse? Ne me fjalë njohim tuberkulozin latent dhe tuberkulozin aktiv. Ka qenë një periudhë dhe vazhdon dhe tani me fjalë popullata jonë, fëmijët tanë të vaksinohen me vaksinën BCG për të imunitetin tonë me fjalë për të zgjuar edhe me iden, po them, për të qenë i njohur me tuberkulozin që ne të jutë mos mërimi nga tuberkulozi, se vaksina BCG-ja nuk të mbron për të mos mërë, për të mbron nga sëmundje të rënda nga tuberkulozi. Ose komplikimet. Është një tuberkuloz miliar që quhet, tuberkuloz miliar, është sëmundje rënd, dhe vaksina BCG do duhet për të mbrojtur nga këtë. Me gjitha të, nuk është thjesht vetëm vaksinimi një faktor mbrojtës. Ne në duhet kemi kujdes nga gjëra tjera. Mënyra më e mirë që të mos përndahet sëmundja e tuberkulozit dhe më të kemi një numër të madh tuberkulozit, është shërimi sa më i shpejt, diagnostikimi sa më i shpejt dhe shërimi i mirë i këtyre sëmundjeve. Kjo është mënyra më e mirë. Po kësaj absolutisht që kanë të bëjnë dhe kushtet, po them, ekonomiko-sociale, kanë pjesën e tyre të ndikimit, po puna e parë është diagnostikimi sa më i hershëm dhe shërimi i këtyre sëmundjeve. Me diagnostikimin të sa më të hershëm, ku kuptohet dhe shërimi më i mirë i sëmurit, po të njëtën kohë, kur ne diagnostikojmë hershëm këtë sëmur, kemi mundësi ta izolojmë, dhe mundësia që ky të sëmurit të tjerët nga momenti i izolimit nuk ekziston. Po kur nuk ekziston? Kur pacienti do të respektoj të gjitha masat e izolimit ti. Këto pacient janë të detyruar të rinë, të shtruar në spital, deri në momentin kur do negativizohen. Sepse tuberkulozi është një sëmundje e cila ngjitet në përmjet ajrit, në përmjet spertlave, të cilat ne i nxjerrim nga goja, edhe gjatë folurit. Edhe përmes ajrit, apo? Absolutisht, edhe gjatë folurit, jo më në përmjet, po them, të kollitjes, të teshtimit, të bërës një aktiviteti fizik i cili dojnë qik më shumë, në hajrë mund të ketë spertla, të cilat mbajnë bacilin e tuberkulozit, dhe kur ne jemi me këto në kontakt, varsisht nga numri, nga sasia që ne pranojmë nga bacili, dhe kohëzgjatja që ndodhemi me pacientin të sëmurë nga tuberkulozi, janë dy faktorët kryesor për të sëmurë një person. Nuk do të thotë që një qëndrim të shkurtër, me fjalë, personi që ka ndjerë me një sëmurë nga tuberkuloz, është sëmurë. Ka dhe këtu, po them, një regullë, dy faktorë. Tash faktori parë është sasia e bacileve dhe kohëzgjatja që do të rritë me të sëmurin. Simptomat e tuberkulozit janë simptomi parë, kolla, një kolla. E thatë apo vetëm kolla? Mund tjetë dhe kjo edhe e thatë, mund tjetë po të dhe me sekrecione, pjesën më të madhe me sekrecione. Një kolla që zgjatë më shumë se 3 javë, është një simptom për të cilin do duhet për të vizituar. Hemoptizia, gjaku nga goja, për sëri po të më është një simptom i tuberkulozit, djersitja në veçantë në periudhën e natës, një temperatur subfebrile, është simptom tuberkulozi, anoreksia, rënja në pesh, janë simptoma tuberkulozi. Me gjitha të, jo këto simptoma përsëri po këtemi si dhe problemi i karcinomës. Nuk janë ekskluzivisht vetëm për tuberkulozin. Mund të gjinden dhe në sëmundje të tjera. Po ndoshta jo të gjitha këto, po me gjitha të, dhe të një sëmur me tuberkulozi. Jo që dojërë në fjalë mund të gjem të gjitha dhe disa që mund të quen dytësore. Procedura diagnostikimit, se po ju shpejtoj, po jemi ka fundi. Procedura diagnostikimit, radhe parë është marrja anamnezës, pas anamnezës absolutisht duhet bëhet radiografia, në radiografi mund të rezultoj një jezim i mushkris, me që unë do desha atere jetë një radiografi të sa për ta patur i dene. A dalon shumë kjo fotografi me për shembull fotografinë e karcinomës, nëse e krahasoni ju ose ju i vërejni me njëra apo jo. Janë të ndryshueshme. Ky është një tuberkuloz në zonën në apeksin e mushkërisë të djathtë, për të mos marrë kohë për të sqaruar më gjatë, një fotografi tjetër. Ky është përsëri një tuberkuloz kavernoz, nëse shihni këtu, është një zonë tjetër. Kjo është një kavern në mushkërinë e djathtë. Dhe zakonisht tuberkulozit kavernoz janë ata të cilët japin sasi më të madhe gjaku nga goja. Me gjitha të, edhe pas
kësaj radiografie e cila na orienton shumë që kemi të bëjmë me tuberkulozë, nuk është e mjaftueshme. Ajo që vën emrin dhe vërteton tuberkulozën është analiza mikrobiologjike që bëhet në mikrobiologji, mirret sputum, gëlbaza, quhet mikrobiologji dhe aty do të shifet me fjalë bëhen një mikroskopi direkte, shifet me fjalë mikroskop, a do identifikohen bacili i tuberkulozit, ARB, direkte, në qoftë se na rezulton kjo pozitiv, kthehet dhe fillohet shpejt terapia, qoftë se kjo do të jetë negative, vazhdon procedura, bëhet një mbjellje, e cila është detyruar të bëhet, pavarësisht do kemi po them mikroskopin direkte pozitive apo negative, bëhet një mbjellje e cila lexohet pas 45 ditëve, dhe në qoftë se kemi qenë negativ në mikroskopin direkte, në mbjellje mund kemi një rritje të bacilit tuberkulozit në fjalë pas një periudhe 45 ditore dhe nga ky rezultat vërtetojmë tuberkulozin dhe fillojmë terapinë. Po pas kësaj, marrja e mostrave po them të një cumuri me tuberkuloz na vlen dhe për arsye të tjera të cilat shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me trajtimin e tuberkulozit. Ne dhe laboratori mikrobiologjisë e institutit është një laborator i pajisur me teknologjinë të fundit të diagnostikimit të karcinoma, tuberkulozit, dhe pos kësaj bëhet përpara dhe sensibilitetin, po them, ndjeshmërinë e bacilit tuberkulozit nga medikamentet antituberkular të cilat i përdorim ne. Kjo është shumë e rëndësishme. Pse? Se fatkeqësisht, në mesin e pacientëve me tuberkuloz, ka dhe ata të cilët janë të sëmur, për x arsye kanë një bacil rezistent nga antituberkularet, që nuk kupton kjo që ilaçet cilat i kemi ne të linjës të parë kundër tuberkulozit nuk e vrasin bacilit. Arsyet që kanë ardhur deri këtu janë arsyet cilat kanë të bëjnë me mënyrën e trajtimit të tuberkulozit dhe kujdesin që tregon në veçanti pacienti gjatë marrjes të terapisë. Një person i diagnostikuar me tuberkuloz do duhet marrë terapi në mënyrë korrekte, ashtu se si ja jep mjeku të përcaktuar qartë me numrin, po them, të dozës dhe të tabletave që duhet të marrë. Marrja e rregullt e gjithë terapisë antituberkulare në një periudhë 6 mujore për një tuberkuloz po se më gjatë shkon të një për të drejtuar, 6 mujore për një tuberkuloz, po them, të diagnostikuar fillimisht, do të vrasi bacilin dhe ky pacient do quhet i shëruar. Në qoftë se ne nuk do mirim dozat e nevojshme për ta mjekuar smundjen, ose tjetra nuk do mirim terapin në kokgjatësinë të cila kërkohet për të mjekuar tuberkulozi, mundësia për të krijuar bacile rezistence do të ishte shumë e madhe. Dhe ky person i cili nuk është mjekuar mirë, do vinte do rimjekohesh si një dështim i terapisë, por në momentin kur ne do shifim kemi të bëjmë me një bacil i cili është rezistent nga antituberkulare të linjës së parë, do duhet të futen në terapi tuberkulare të linjës të dytë, ndoshta vetë kombinuar në momente të caktuara edhe me ata të linjës të një së parë, por me një periudhë kohore të zgjatjes shumë më të madhe sesa nga një tuberkuloz i cili nuk është rezistent, i cili mund të shkojë po them dhe deri në 20 muaj. Por shërohet, TBC-ja, tuberkulozi shërohet nëse diagnostikojmë dhe i... Tuberkulozi është i shërushëm, por ne do duhet jemi të kujdesëm të marrim terapi në mënyrë të rregullt. Pse i them këtë? Sepse për çdo ditë po përballemi me pacientë të cilët fillojnë terapinë derisa janë të shtruar në spital. Muajin e parë, nëse negativizohen, këta kanë të drejtën të shkojnë të mjekohen në shtëpi, se nuk janë më. Po edhe për gjithës, nëse jo muajin e parë janë përsëri pozitiv, mbajnë edhe një muaj tjetër. Në muajin e dytë, nëse do rezultojnë që janë negativizuar, pe nuk janë shqetësime për hapur sëmundjen, përsëri shkojnë në shtëpi. Por këta vinë çdo muaj bëjnë vizitat, po them, në institutin e ose në dispanzeret e tyre për atje ku ka dispanzer. Në qoftë se hapjet i marrin tableta, terapinë marrin në shtëpi dhe nuk i pinë në mënyrë të rregullt ashtu si është shënuar. Pse? Atër, po duhet. Në këtë moment na krijon shqetësime, tuberkulozi jo vetëm që nuk shërohet, po kthehet, po mund të na kthehet me një bacil rezistent. Dhe fatkeqësisht ka dhe pacient të tillë. Është një program i Organizatës Botërore Shëndetësisë, e cili kërkonte mjekimin e tuberkulozit duke e parë pacientin me fjalë për çdo ditë kur ai do duhet të marrë tabletën. Dhe mendoj që kjo është mënyra më e mirë, sepse fatkeqësisht në momente të caktuara ka dhe individ të tillë të cilët e neglizhojnë, sepse në periudhën 2 mujore terapisë ai ndihet shumë më mirë sesa nga fillimi i terapisë.
dhe mendon që është shëruar dhe lënë terapinë. Ndërkohë që ne në çdo vizitë ja kujtojmë dhe ja stërkujtojmë që do duhet vazhdoj të marrë terapinë në mënyrë të rritur. Tuberkulozi rezistent është një problem shëndetësor shumë i madh. E mira është në vendin tonë, numri i cëmurëve me tuberkulozë rezistent është shumë i vogël, megjithatë, të kërkon kujdes se ky numër mund të rritet shumë shpejt. Doktor, mos t'i harojmë edhe personat që patën probleme me virusin korona dhe tashi, madje edhe, desha të them tashi të tje, po edhe tani janë me komplikime, janë me probleme të mushkrive, çfarë të bëjnë ata, si të reagojnë, mjeku am, do me thënë, definitivisht nuk është gjithje. A duhet apo jo edhe pashtë kohë duhet të një pulmolog, të një specialist të drejtohen, sepse shumë persona kanë probleme ende me frymarrje, me lodhje, me kolitje, pas kohëshme, po flasë për COVID pacientët, raste më të rënda. Nga të dhënës... A do jeni të hapur aty si klinik, si spital, edhe për këta pacienta? Në momentin e kalimit normalitet, jemi të gatshëm me fjalë që të miremi dhe diagnostikojmë dhe të trajtojmë të gjithë cëmurët me problemet e mushkërisë. Dhe këta cëmurët të cilët janë post-Covid dhe kanë probleme respiratore... Dhe a keni pacientët tjilë? Kanë probleme, po, ka pacientët tjilë. Probleme respiratore, mirë se të vinë për të trajtuar dhe në institutin tonë. Nga të dhëna statistikore, rrët 20% të të shtruarve në spital të cëmurë me COVID-19, bëjnë një sëmundje e cila shoqërohet me pneumoni. 20%, në fakt të distresit respirator, 20% të këtyre kanë një distresit respirator të rëndë. Këto janë të sëmurët, kë 20% që janë sëmurët të cilët, pjesa me madhe, ose në këtyre sëmurët të cilët, dhe pasi negativizohen, kanë probleme për sëri respiratorët cilat lidhen drejt për drejt me frymarrjen. Fatkesisht dhe nga praktika jonë shëndetësore, ne kemi një numër shumë të vogël në të vërtet, po që janë shtruar nga spitali, pas janë negativizuar dhe është shëruar pneumonia, kanë pas të detyruar për të marrë një sasi të caktuar të oksigenit në vazhdimësi. Dhe ata kanë kaluar në shtëpi duke patur dhe një aparat koncentrator, po themë oksigeni, sepse kanë pasur një mbështetje të nevojshme me oksigen. Si mund të adim se kemi post-Covid komplikime në mushkri? Jo, ka simptomat, me fjallë, nuk diskutohet, janë simptomat që në sjellën aty, me gjitha të, thash janë këto një nga këta që kanë kaluar, janë disa arsye të cilat do të lënë pasojat post-Covid. Është një pneumoni e madhe, e shkaktuar nga Covid-i, kozgjatja e shërimit mbi tre javë, në mesin e faktorve tjerë thuet ata të cilet kanë pasur një stuhi të citokinash, ka të bëjë dhe mosha e të sëmurit, të gjitha këto janë faktor të cilet rezultojnë që pas trajtimit të kësaj pneumonie të ngelin fibroza pulmonare. Për ta kuptuar në qikë më thjesht, në qikë me gjunë pak më të kuptushme, qërë është fibroza pulmonare? Indi i mushkërisë fillon të trashet dhe të ngurtësohet. Kjo trashet dhe kjo ngurtësim i indit mushkëris e bënd të pamundur funksionimin normal të mushkëris. Dhe kjo ka të bëjt drejt për drejt me difuzionin atjet e alveola, ku bëjt dhe shkëmbimi i gazrave. Për ndaj këta njerës me i fjallë që nuk karrin të marrin në përmjet mushkëris të tyre të bëjnë problemin e difuzionin shkëmbimi të gazrave mes dioksidit, karbonit dhe oksigenit, nuk karrin të bëjnë në mënyrën, bo thena, aqësa kërkon organizmi atje ku duhet bëjt në membranën alveolare, ka nevoj për oksigen shtesë, sepse është prishur kjo mekanizm në të një. Unë kam një fotografi cilë mund të regjdoj. Siguruat edhe foton se si duket pastaj mushkria pas COVID? Po, doja sëqeroj dhe ato. Se jemi krejt fare në fund, doktor. Absolutisht. Bile dhe me që nuk ka vëjtë ca minuta mi dhanë shtesë. Po. E tere, këtu janë dy kompjuter tomografi për të parë, po them se kjo është një sëmur me pneumonin bilaterale nga COVID-19, kjo është një kompjuter tomografi pasi ajo është negativizuar. Kalën shenja të cilat ne i quajmë ndryshime fibrotike me fjalë të zonës të mushkërisë. Për ta kuptuar, një shikë, po them dhe kjo është një fotografi tjetër, një sëmur me COVID-19,
19 me pneumonin, pas shërimit, pas negativizimit, ngel kjo. Ajo që duhet shtuar është kjo, spaku me të dhënat botërore, këta të smur ndiqen deri në një 6 mujor, në kuptimin për të parë po them se si do ngelin fibrozat. Një pjesë e fibrozave pas muajit të tretë kanë një lloj tërheqje po them shumë të vogël, ndërkohë që ata që ngelin pas 6 muajve fatkeqësisht janë parikthyeshme. Dhe ky bëhet shqetësim shumë i madh për Definitivisht, doktor, do duhet të ju vizitojmë dhe një emision enkës. Kjo është ajo që ka të bëjë pasaj për ta mbyllur ndoshta me këtë. Ky me fjalë kjo është mushkëria normale. Komplet ndëshko, kjo pjesa tjetë me alveolet nisak, kjo është një alveol, po them, një pjesë e indit mushkëris me problemet e fibrozës. Me gjitha ta, pa dashur me tjelë për të si atë qëtësimin me që orari ju e përfundon. Jo, definitivisht kemi edhe një, jo, nuk është problem, ishte knatësi që kemi një emision, por definitivisht duhet edhe një emision të realizojmë për post-Covid komplikimet dhe sqarime pak më të detajzuara, por besoj se do shifemi sërish, unë ju faleminderit, ju falemdroj, në datë ko erdhët këtu dhe na i datë këto informacione për cilat me të vërtet pak dhe radhë herë kemi dëgjuar tashma 2 vjetë të flota. Besoj në bashkëpunim të më të tjesh. Faleminderit edhe një për ftesën, unë uroj me fjalë që të kemë dhëmë një kontribut sa do të vogël për këto shqetësimet të mushkërisë, me idejnë që pacientët tanë dhe populata jonë tjetë më e kujdesme, po them, dhe tjetë një kontribut për shëndetin e tyre. Ishte besoj, faleminderit edhe një. Faleminderit edhe një. Shikues të nderuar, unë ju falenderoj edhe juve që ndatë kohë dhe ishit sonte bashkë me emisioni Provita, shifemi të nën e ardhshme, deri atëherë, mirëmbeqi dhe zbatoni rekomandimet e mjekëve.